Përshëndetje nga sofra shqiptare. Sot kam sjellur recetën e tavës dugaginose me domate jeshile, ndryshe kjo tavë njihet si tavë vjeshtës. Përgatitja është shumë e thjeshtë me pak përbërës. Filloj me përgatitjen, gjithçka na nevojiten për këtë tavë janë 1 kg me domate jeshile, 3 speca jeshil dhe 2 qep. Tava dugaqinit me domate jeshile ndryshe njihet dhe si tava e vjeshtës. Filloj me përgatitje, në fillim marim domatet jeshile dhe i prejmë në katrore ose në pjesë të rumbullakta. Në pjesë të rumbullakta kështu do del më e bukur. Ju më varët se si e doni ta përgatisni. Kësaj radhe unë do e përgatis kështu në pjesë të rumbullakta, mund të apreni dhe në katrore. Domatët e coptuara i hedhim me një tenxhere. Prejmë kështu në copsa të holla. Në mënyrë të njëjtë prejmë gjithë domatet, duke ja largu këtë pjesë e bishtit. Më e bukur dhe delë kështu në pjesë të rumbullakta, qofë se preni në 4 ore. Nuk dela që bukur si kështu, po varet nga dëshira. Mua më pëlqen në 4 ore, mirë po sot do e përgatis kështu në mënyrë të rumbullakët. Dhe vazhdoj me prejen e gjithë domatëve në këtë mënyrë. Kemi coptu dhe gjithë domatët, si që shihni në formën e rumbullakët. I kam zgjedhur këtë formë, sepse del më e bukur dhe domatët kanë qenë të këti lloji të gjata. Tek tenxhera shtojmë ujë derisa të mbulohet niveli i domatëve dhe i vendosim në zjarr. Pra tenxherën tash do e vendosim në zjarr. Tenxherën me domate jeshile vendosi në zjarr në temperaturë mesatare dhe lëm kështu që të zihet gjerisa ta marrë një val. Domatet jeshile i zi për arsye sepse janë të illta, ja larkon atë tinën pak e zirja, nuk janë domatet kuqe. Gjerisa domatet janë në zirje, ne marrim qepët dhe i top, kështu ja largoj këtë copjesët e pa nevojshme dhe i coptoj në copsa mesatare. Pra kam pastru nga levoja, tash do e coptoj në copsa mesatare. E kështu në mënyrë të njëjtë veproj edhe me qepën tjetër. Pasi kam coptu gjithë qepët, atëherë do i coptoj këto specat jeshil, ja largoj bishta dhe forat, dhe më pas do i coptoj në copsa mesatare.
kemi coptu dhe spejcat dhe tash do i forgojmë spejcat dhe qepët. Domatët vetëm se kanë marrë një valë, i largojmë nga zjarri dhe i kullojmë. Pasi domatët jeshile i kam zi dhe i kam kullu, atëherë marrë një tigan dhe në të hedhë dikun rreth 120 gram e gjallë dhe i zi zjarrin dhe në temperaturë mesatare e shkrin gjallpin dhe me pas do ja shtoj qepët dhe spejcat. Gjallpi shkrir plotësisht, në fillim i hedh na qepët e coptuara dhe i forgoj deri sa pak të zbutën e marrin një ngjyrë kafe të hapur, kështu duke i përzier vazhdimisht në temperaturë mesatare. Qepët vetëm se kanë fillu të marrin ngjyrën e duhur, atëherë ja hedhim spejca dhe i fërgoj dikon për 7-8 minuta dhe me spejcat. Pasi janë zbutur spejcat, atëherë do ja hedhim një lukë të mesme me krip, një lukë gjelle me veget, pak biber të zi, dhe një lukë gjelle me biber të kuq. Fikim zjarrin dhe përzim mirë masën. Dhe të kjo masa këtu, do i hedhi domatët e zjera dhe të kulluara. Tek specat e fërguara dhe qepët, hedhim domatet e zira. I shtoj 350 ml me hopla. Pra, kjo është që e mbëlson. Dhe 400 gram me shmand. Qovë se keni mas katuni shumë e mirë. Bash receta originale është me mas katuni. Mirë po une kam përgaditur kështu me shmand dhe hopla. Pasi shumë në shumë të vendeve në për Evropë nuk mund të gjenë mas. Mas katuni jo se jo, por edhe kajmak si që është në për markete nuk mund të gjenë. E kështu shmandi gjason shumë me mazën e katunit dhe për këtë arsye kam përgatitur me shmand që të mund ta përgatisin gjithë motra që më ndjekin vazhdimisht. E përzi mirë mazën. Kemi përzir mirë siç po shihni. Atëherë mazën e përgatitur e kaloj në një tavë dheu, sepse bëhet më shishme në tavën e dhëut, munden edhe në tepsi të thjeshme, po në tavën e dhëut është përgatitur gjithmonë dhe është receta originale të përgatitur në tavën e dhëut. E kaloj shumë shumë kujdes. Pasi kemi kalu kështu në tavën e dhëut, atëherë si për hidhim kashkaval, në qofë se doni, në qofë se jo nuk i hendni, i po me kashkaval del kështu më e mirë. Kashkaval i shtoni si pas dëshirës dhe e fusin furë nëzet 250 gradë. Tavën e pjekim temperaturë 250 gradë gjeri sa të rëshkovët, varet se sa e do një të rëshkë. Tavën e kam largu nga furra, ka një aromë shumë të mirë, kam lanë dikun rrëth një ore që të rëshkovët. Njëherë shumë e nxehtë, e lojna pak që të ftohet dhe më pas është gati për konsumim. Tava është ftuhur, është gati për servim, ka një aromë shumë të mirë, besoj se dhe shija s'ka për mi mungu. Qofë se përgatit një gjatstinë së dimrit këtë tavë dhe nuk keni ruajtur domate jeshile, atëherë mund të përgatit një me domate jeshile të shi, vetëm se i lani,
dhe e përgatit një del shumë e mirë. Dhe s'na ka ngelur asgjë tjetër, vetëm se me shiu. Besoj si u ka pëlqyer mënyra se si përgatis unë tavë me domate jeshile. Gjithë ju që e përgatisni ju bëft mirë. Faleminderit që na përkrahni vazhdimisht në receta. Ju faleminderit për komentet e bukura. Miru takoshmi për receta tjera tradicionale.